Shejtani Mallkuar është armiku kryesor i njerëzit. Është ai që e shtyn dhe e nxit njeriu drejt zullumit, drejt shkatërimit. Shejtani Mallkuar dëshiron që njeriu të humbas. Dëshiron që ta ndjek atë në xhehenem. Teksa flasim për shejtanin, nuk duhet të ndjejmë frikë, përkundrazi. Duhet të jemi falënderues te Krijuesi që na krijoi, na nderoi, duke na bërë njerëj dhe na begatoi me besim. Një prej pyetjeve që haset së tepërmi është se ku ndodhet Shejtani Mallkuar, si është fizionomia e tij. Thot profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Krijuesit qoftë me të. Kur dëgjoni pëllitjen e gomarit, kërkoni që Allahu t'ju ruaj nga shejtani, sepse ai ka parë shejtan. Shejtani ka zemër, sy, vesh, zë, jargë dhe gishta. Dielli lind midis dy brirëve të tij, dhe ai ha e pi me dorën e majt. Shejtanët banojnë në këtë tokë, në të cilën jetojmë edhe ne. Ata tu bohen shumë në përgërmadha, vende të shkreta e të pista, dhe pëlqejnë uljen midis hijes dhe rrezeve të diellit. Profeti Muhammed na ndaloi që të ulemi mes hijes dhe dritës dhe tha: "Ato janë vende ku ulen shejtanët." Ata, në numër të madh, gjenden edhe në përtregje. Ato janë vendet ku shejtani hedh dhe i çel vezët. Shejtanët shpërndahen nëpër tokë në momentin kur zbret errësira, dhe çdo biri i Ademit e ka një shejtan që nuk i ndahet kurrë dhe i cili lëviz nëpër gjakun e tij. Mirë, po megjithë këtë, ai s'di asgjë nga çështjet që i përkasin gajbit, të padukshmes. Këto janë transmetimet që duhet i dim dhe s'duhet të friksohemi. To janë çështje që ne nuk i shohim me syrin e lirë. Ne nuk shohim as valët, as rrezatimin e tij. Pra, janë dimension që syri jon nuk i kap. Ajo çfarë kërkohet prej nesh është të jemi të devotshëm në mënyrë që të jemi të mbrojtur nga Shejtani Mallkuar. Gjithmonë luteni Krijuesin, t'ju ruaj ju dhe familjarët tuaj.